Bëni një asë minë se hapë në një video. Sot një asë i këti me një video tjetër, një asë me një video që qeni ka e qeni sot. Sot e këna po kërën me lorë nëjse Vectren. Që qeni ka e qeni një asë këshenja stralin. Okej. Vesh këtë cilë në pak. Edhe një asë qatë mi thonë kina me lorë që tash. Edhe qatë mi thonë një asë nuk kam edhe shumë kur. Kështë që shkujna falojmë si shpejt si thamë, po falojnë a ka lakatone. Dhe një asë vjetë se dino me lorë mirë. Kështë që një asë shkujna me pas tre. E njerë të atja që të mirë, se që të ju kanë bo fejlnët. Shte i pas dhe ala. Me e kjejtë që të onë se në ka kovë një pa plëne. Te e për i kjeqa. Si dhe mësë për mësë. Edhe një asë që për të një mjanëzit gjomat 25%. Ju shalu të në komend. Qa për jo me menja me abo gjomat 25% ish për mas. Ju këne dhe mo ish i kësa jone. Ishi ga në bo këtë. Ok, një asë gotë që të mirë, që të branikët. Shkëna me ujë, këti alkon që kërë cëllë alkon, e t'ja ndërëjnë të ne që kërë alkon. Në dhe të që e ti e të dinë, më dhe më shtilë të rokën. Je, qaj është. Ti e e komplejt mirë atje. Ok, po atë mi pas ka pranu, që në vënë. Thank you.
Keni edhe kejva këtë ku sa së dolin fel në vlom I dhja së o bëhu dhe Okej, që akë pinë eshte Mas njës në fillën kështë pas dalë të ibe ka nga I moti Albejët e të këka qati E zhë qasë dikush po në tijë Dhe ta është këtë vinë që ka të dëne I zash Ua da I lov Që shka lov e Ka përshkani Ok njës ta është të ura gote 11 notës Që që një ka e shenë I vekën në qëtë e kem Edhe njës qëtë një tepe në I zoni Po në njës nuk këtu mi dhe o gaz Dhe arsivje se njëhet shumë Edhe njëz është normal Ti tham e ndalush me pak se Normal është një venin byllë Fërt ishtë një pak Pi E I dho pak as njëz Kënë e zini ka ishin I këtë dritat Ok njëz në spilo ma shumë gaz Për arsivje se Palive Ok njëz Që te I për mi po duket po me më rëna Okej Ok, ne që shene kreshene, qëta është kam mëngjit për pjetëze Po anë e qapu du me pon një video që të A mon që është njët Dhe me thonë një është njët për asyje se është I venin bëllë Ok Nuk po të u këtë në spasyre Një është që e lojton që shene kreshene është kejti lonë është I vizlu njëz besem një kështë edhe një sa du mjë thonë unë e që të ja këmë gjitë këtë dritë e star light e mojë që shëtë ju duk e mojë nuk e star light është këtë dritë apurë së t'ja bo po veç që apëthënë mi a bo edhe këto nalt a I kishë nejtë ma fëtë ose ju unë e që a du mjë thonë njëz unë e po du me përfëndu këtë video nësë ju pëlqenë njëz këtë video që lutonë banë like këtë video jep në minimin e ju A mja bo a ju, të është kërë është në hije Në më thote galaktia në fushkësov Edhe një edhe sa du më thonë ju dua kajtë Pane like vidin edhe njim një videt tja që ka baj Kërëse, peace out